fori turk do të shkojë në veri të vendit, edhe pse ende nuk ka diçka zyrtare, por të paktën kështu kanë raportuar disa media në Kosovë. Ka nevojë që kufori turk të shkojë në veri apo po i besohet ndoshta më shumë kufori turk, meqense ka pasur një debat në shoqërinë tonë që sa ishin policia e Kosovës në ditën e parë kanë menaxhuar më mirë protestën e serbëve, ndërkaq momentin që u tërheqën ose dolën para tyre forcat e kuforit dhe ato amerikane, serbëve ju jap më shumë hapësirë, ju jap për të bërë atë zhurmën edhe atë skandalin në fakt të tyre, sulmit të tyre ndaj edhe ndaj kuforit, por edhe ndaj mediave në Kosovë. Tani, kufori në Kosovë ka hierarkin ushtarake, ka komandantin e përgjithshëm, pavarësisht nga cili shtet vjen, se cili kontingent i kuforit obligohet që ta respektoj hierarkin ushtarake brenda. Kështu që për tej flamurit në uniform, me rëndësi është politika e NATO-s dhe e kuforit si struktur lidhur me situatën në veri. Edhe po të vi kufori turk, edhe po të vi ta zëm një kufor kontingenti i një shteti tjetër, nuk mund të dalë jashtë këtyre kornizave. E, a mund të jetë një lloj përparësie, mbase edhe mund të jetë. I pamë pamjet kur disa huligan serb sulmuan edhe pjesëtarët e kuforit italian. Por tani, jo edhe ata amerikan. Jo edhe ata amerikan, dhe nëse marim këtë analogji, unë mendoj personalisht, natyrisht nuk mund t'japim garanci askush, që kufori turk nuk do të sulmohet nga serbët në veri. Pikë së pari, Turqia është në superfuqi rajonale dhe vetë Serbia, pra edhe presidenti Vučić, ka raporte të afërta diplomatike me Republikën e Turqisë dhe presidentin tashmë të rizgjedhur Erdogan. Kështu që duke e ditur e gjithë bota që ata protestues dirigjohen nga Beogradi, e për derisa e di unë dhe e dini ju në studio, besoj e din edhe presidenti Erdogan, më merë mendja që Vučići nuk e merë në gjenë, nuk e merë guximin që ti inkurajoj protestuesit të jenë të dhunshëm, karshi ushtarve që në krahët e tyre e bartin flamurin e një shtetit të rëndësishëm rajonal si që është Turqia. Po, unë them, vetë ekzistimi i kuforit turk nuk do të thotë një ndryshim më vete, sepse kufori funksionon si një tërsi, mirë po sa i përket disa elementeve diplomatike të sjelljes, disa kode të komunikimit përfshirë dhe ato të protestës, mendoj që do të ishte një hap pozitiv, po që se trupat e kuforit turk do të dislokoheshin në veriun e Kosovës. E unë shpresoj që të vijë dita që në atë zonë të kemi vetëm ushtar të forcave të sigurisë së Kosovës.